A mundem një pytje? Jam tejet falinderuese ndaj se cilit për jush që na kanë ndjek në rubrikën që e kam sjell çdo të enjte në ekranit e televizionit ju. Faleminderit. Faleminderit për gjithë këta qytetarë që na kanë qëndru besnik. Nuk kanë hezitu me na fol e këna ndoa momentet ndryshme së bashko. Kështu që unë kam marrë të pyes qytetarët se këtë do donin ta falinderonin ata, ti dëgjojmë përgjigjet e tyre së bashko. Unë jem knaq me qytetarë, po besoj që edhe ata janë knaq me mu, se ka pas pyetje shumë interesante. Bile bile në sezonin e re ka me pas shumë sene treja. Kë do e falenderoni këto momente? Në natë parë është gruja. Po pse? Se duha të shumë dhe du me që jetën dhe në fund me ta. Dhe pak më parë që është e smur? E smur nga kanceri, vuën e ka e gjirin, tash i ka kalu në ishnën. Në kuris, në nozën e 89. Si po e përjetoni këse? Shumë keq, më vjen keq edhe kurpe ndimojnë dhe herë. E që është do të rjavë në Prishtinë në onkologi me terapi kimike është. Dhe me thonë falinderimi ju ti vetëm është për bashkë shorte. Jep me ta e kom jetën, deri në fundë, tash më të tjesh ka ndohë. Ta kesh me jetë gjatë. Faleminderit, ditën e mirë. Faleminderit, ditën e mirë. Kam shokët mi, po. Po që në time, e familje në gjërë. Ka bo të mirat këtë jetë, e për atë arsye, edhe ja këthej me të mirë. A duhet të urqeve të kurda? Jo, Shqip! Këtë do donit ta falinderonit në jetë? Këtë du me faliminderu. Stafin e kirurgjis një herë në Prizren, shka më ka operu edhe kretë stafin komplet. Pi, ata shka fshin të rritë e specialistët. Motrat medicinale kretë atje. Pse? Gruon teme se më ka këqyrë 2 muaj gjusë, spital jam konë 2 muaj gjusë, jam pakon, jam invalid. E shka s'kom prit atje, kom zëtet. E kom shkel një shtrap, jam infektu, jam rezistent dhe e antibiotikve, po lufta e gjatë e mjekve, më ka pështu. S'kan hek dora, adi shkan luftu, 2 muaj gjusë. Edhe në fond, me ta gjallë. Edhe këta njerëz i falenderon që në kanë ofër të jetë? Shumë, shumë. Kretë stafin, kretë. Pia ti shka fshin, terit e për kirurgjia më të i folë edhe për kalat operacionit edhe për këto anesteziolog. Për një rëndime. Po pse? Për durimin dhe dashurin që më dhuron gjithë kohën. Durimin, pse? Durimin? Durimin se në meshkët jemi botë çuditshme. Buta femrës me tolerancën, dashurinë dhe durimin që posetën, në mundëson të jemi bashkë. Në jetë të të falenderoja shoqën time, sepse ajo kuri nuk më ka lëndë një vrejtje, kur unë isha më i lirë se sa duhet. Që do të thotë? Që do të thotë se unë kam qenë në thesë i disa shëshrive kulturatistike, ku unë shkoja edhe me vajza, ku isha më i ri, shkoja me vajza, me gjitha, por ato i konsideroja si vajzat e mija. Dhe ato vini në shtëpi aty, kur ishte edhe bashkëshortja. Dhe shikoni se si qeshni me këndonin e hiqin vale, por kur nuk më thote asë një gjatë të keqe. Ne e falenderuar gjatë gjithë jetës. Pa tjetër, ajo ka të ca vite, mi po e falenderuos ndaj këti njeriu që për mua është njeriu shenjë të... Unë e falenderoj mësusin tim të parë. Kur gjo tjetër? Po pse? Pse e përgjede mësusin? Kur gjo tjetër ma ka? Faleminderit, kuj do t'i thuash? Zotit, që e në ka kriju? Nonën. Po, gjitha të shë ka po për mu, edhe e falimderoj edhe kur a këtë suriri. Po emocionohesh pak për nane? E du shumë. Ta kesh me e gjatë? Po ju? Jemë ti në gjëma dhe prindit. Keni rezan në pozitë shumë gusht. A gruan a këtë tjetër? Familja. Mas pare familjen.
dhe pas të normal të shoqen, edhe këtë ofër më fendi shumë. Për çfarë? Për spari familjen, se kanë edhe, fakt janë arsye në pse jemi këtë botë. Edhe për një ashtu edhe shoqen, se në kemi kryu një familje. Zoti, për gjymtyrt, për organet, për nanën, për babën, për venin, për atëdhem, për vatanin, për tanat mira që i kemi, shqyrë zotë. Bravo! Respekt! Respekt!